Partnerët e koalicionit qeveritar të Maqedonisë hodhën lëpatët e para në themelimin e asaj që do të jetë zonë lirë ekonomike në Tetov, duke nisur kështu ndërtimin e infrastrukturës dhe objekteve për kompanitë të cilat pritet të investojnë në këtë pjesë të Maqedonisë. Zona përfshin një hapësirë prej 94 hektarësh dhe qeveria ka zgjidhur çështjen e pronësisë. Konsorciumi norvegjez Normak Investment Group do ta menaxhojë zonën ekonomike të Tetovës në 96 vitet e ardhshëm. Autoritetet maqedonase e kanë për detyrë që ta ndërtojnë rrugën nga autostrada Shkup-Tetov deri tek zona ekonomike. Sipas pritjeve, aty do të ndërtohen rreth 30 objekte industriale për kompanitë të interesuara, ndërkohë që mendohet se do të punësohen rreth 7000 vetë. Kjo do të zbuste shkallën e lartë të papunësisë në këtë rajon. Blizinata në granicit e së Albania, Kosovë i Serbia. Kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski tha gjatë ceremonisë se kjo zonë ekonomike ka një rëndësi të veçantë për shkak se ndodhet afër Shqipërisë dhe Kosovës, por dhe Serbisë dhe fakti që në Tetov janë dy universitete e ndryshojnë dukshëm edhe strukturën arsimore të gjithë rajonit dhe se këndemi kuadrot e reja dhe profesionale do të tërheqin investimet e huaja. Projektit i kanë paraprirë mjaft debate dhe pesimizëm nëse do të funksiononte. Një projekt i madh që duhet të sjellë zhvillim industrial, mirëqenie ekonomike dhe dobi për të gjithë. Nga ana tjetër, ne asnjëherë nuk u dërzuam. Ishim të sigurt se atë që e kemi projektuar dhe atë që e kemi planifikuar si qëllim një ditë do të realizohet. Kompanive u mundësohet veprimtaria pa paguar tatimin e vlerës së shtuar dhe varësisht nga lartësia e investimeve përjashtohen nga taksat mbi të ardhurat personale për 10 vjetë. Investitorët nuk detyrohen të paguajnë as detyrimet doganore për importet e materialeve dhe pajisjeve. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.